Një konflikt pronësie mund të jetë shkaku i mund shumë që u kushtoj jetën dy kunatave të moshuara 70 dhe 75 vjeqe. Genoveva dhe Ilsa Vafa janë gjetur të pajeta nga djali njërës prej tyre. Motivi pronësisë është më i mundshmi pasi nga banesa ku ishin trupat nuk është grabitur asgjë. Dy kunatat janë torturuar gjatë natës në banesë dhe më pas janë mbytur me qese plasmasi në kokë. Ngjarja e rënd ka ndodhur në lagjen 11 të Durrësit dhe policia i ka zbuluar trupat rreth orës 7 të mëngjesit pas telefonatës së djalit të një prej viktimave. Më thonë drejtën, ma keq ma nuk ka kuni. Po vetëm se janë dy plaka që janë çmuar nga 80 apo çajin. Jo më mirë kanë qenë mirë, shumë në rregull kanë qenë ata, po njerëzit sot janë bënë vllajim, vrasa të jetin gjumë me këtë janë. Të moshuarat jetonin në një banesë dykatëshe tradicionale dursake dhe përfqinjet ishin zonja të nderuara që respektoheshin nga banorët e lagjes. Shumë njerëz të mirë janë. Ka e vllaje, ka kanë ato, mi levet. Unë këtu i kam gjetë. Ti jetë njëri në shpi dhe ta vras tjetëri. Të gjare, vetëm dëgjon që e kishin në vratë. E ka ndodhë natën, këtë të gjuar shurma? Ja, o, absolutisht. Kur e morët vesh për të? Sot në mëgjes, në orën 7 të gjys. Me sa di unë jeton të dyja kunatat. Ajo që ka habitur hetuesit është fakti se nuk janë vënë re shenja grabitje në brendësitë të shtëpisë, ndonse kishte materiale me vlerë në brendësitë të saj si orendi të vjetra. Ndaj dhe hetimi po përqendrohet te konfliktet e pronësisë, duke marrë shkas edhe nga disa gjyqe që të moshuarat kishin të hapura me disa kushurinj. Për policinë ngjarja bëhet edhe më e rëndë nga mënyra se si kanë gjetur vdekjen dy të moshuarat, të cilat janë torturuar deri në frymën e fundit. Duke marrë me vete dhe misterin për autorët dhe shkaqet që quajnë në këtë barbarizëm ndaj dy grave dhe nënave dursake. Në derën e banesës së të moshuarave nuk janë gjetur shenja që të tregohet se është hapur me dhunë, çka ngre dyshimin se viktimat mund t'i njihnin autorët.